Pas tre seancave maraton, këto të martë, kolegji i posat i apelimit, i dha një tjetër rrjedh procesin nda i drejtuese së prokurorisë të tiranës Elizabeta Imeraj. Këpa vendosi të rriqel jetimin gjyqësor për Imerajnë për të marrë në shqyrtim edhe disa provat të reja të paracitura prej saj në seancën e kaluar. Mes provave që do të vlerësohen nga kolegji, janë atë shkresore të kadastrës gjendjes civile e tatimeve, që si pas provojnë sa jo nuk ka zotruar as njëherë ndojnë pronë dhe as të jetë bashkëpronare në ndojnë pasuri. Një kohësisht si proverej që do të merë në shyrtim, është edhe një vendimi inspektorit të lartë të drejtsis, që nuk ishte gjetur konflikt në interesit të gvotimi i tra të këllëpë për promovimin e i merajt, ndërsa kishën të afërm të punësuar në prokurorin e tiranës, si edhe një shkres e komisionerit për mbrojtën nga diskriminimi, ku si pasu merajt, pasjurohet diskriminimi për shkak të vendit të originës. Prokurorja nuk dha komend lindur me rriqelje në shyrtimi gjysor. Oh, Nga ana tjetër, Kolegji rrëzoi kërkesën e Imerajt për të pyetur si dëshmitar më shumë se 10 persona, mes të cilëve dhe 3 anëtar të trupit gjykues të saj në shkallën e parë të vettingut dhe të vëzhguesit të ONM Teo Jacobs. Elizabeta Imeraj kaloi me sukses shkallën e parë të vettingut në prill të vitit të kaluar, por vendimi i konfirmimit të saj u kundërshtua në apel nga komisioneri publik që kërkon shkarkimin e saj nga detyra. Në seancën e radhës në KPA, të caktuar në 20 prill, palët do të paraqesin konkluzionet e tyre përfundimtare.